Forca të Shqiponja dhe FNSH, mira policë blindojnë nesër Tiranën. Thirrjes opozitës për të protestuar ditën e nesërme pritet i përgjigjen mira qytetarë. Për të shmangur ndonjë incident të mundshëm, mësohet se do të aktivizohen rreth 1300 forca policie. Gjithashtu në gatishmëri do të jenë efektiv të forcave Shqiponja si dhe forcat e ndërhyrjes së shpejtë. Rreth 900 punonjës rendi do të dislokohen pranë kryeministrisë. Vëmendje të veçantë do i kushtohet ruajtjes së institucioneve që janë pranë bulevardit Dëshmorët e Kombit. Në gatishmëri do të qëndrojnë ambulanca dhe shërbimi zjarfikës. Kujtojmë se policia nuk ka dhënë lejë që protestuesit të hyjnë në zonën anësore me kryeministrinë, ndërsa nga radhët e opozitës është bërë qartë se nuk do të ndalohet asnjë protestues që të bëjë atë që mendon. Ndryshe nga protestat e mëparshme, priten të aktivizohen më pak punonjës policie femra, ndërsa për sa u përket autobusave të protestuesve, mësohet se nuk do të lejohen të hyjnë në qendër të Tiranës. Ata që vijnë nga ana veriore do të stacionohen pranë stadiumit Aslan Rusi, ndërsa nga ana jugore tek fakulteti ekonomik.